حي على الفلاح. مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون. مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين وعين. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. Efalinde royim Allahuna mazruar tebareke ve teala. Vetem ate mazruim dhe vetem ati inë nështrohemi dhe i për ulem. Nuk kem zët jetër pas Allahut azze wa gjell. Nuk kem krijus tjetër pas Allahut të mazruar. Nuk kem të adhuruar tjetër pas Zotit ton, andaj me hak atë e adhurojm dhe atë e madhurojm dhe tek ai shumë shpresojm që ibadetin dhe adhurimin ton të na pranoj, e nesër në ditën e kiametit na privilegjoj, qysh na ka dalluar dhe na ka privilegjuar në këtë dynja nga gjithë ky numër i madh i njerëzve. Vëllezër musliman, dini Allahut është hak. Dini Allahut është hak. Nuk ka din tjetër hak të vërtet pos dinit islam. Ky din mund të duket dikujt ndonjëherë i rand, ndonjëherë dikuj tjetër edhe i pa kapshëm për trurin dhe zemrën e ti. Por ja që dini Allahut nuk ndryshon, ai është ai i cili ka qenë dhe mbetet derin ditën e kiametit.
Nëse shikojmë sa dë një numër jo të vogël të njerëzve tanë, në veçanti, por edhe shumë njerëzve në përgjithësi anë mbanë botës. Bile ka prej tyre të cilet janë bej dhe bija të muslimanve. Nëse shikojmë një numër të tyre, u duket se Kurani është i randë, se jo çdo gjë që është në dinin e Allahut u pëlqen. Dhe jo çdo sen që është në dinin e Allahut me te pajtojnë dhe ate e përqafojnë, por jo rallëherë dhe shumë dispozitan nga Kurani kundërshtojnë. Nuk janë vetëm këta tanë të cilët e kundërshtojnë Kur'anin dhe dinin e Allahut pjesërisht, apo krejtësisht, por të tilë ka pasur gjithmonë që nga dita e parë, kur filloi të zbret nuri dhe drita e të madhit Allah në Mekën e Bekuar, në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe atëherë, edhe gjatë periudhës Mekkase, sa ishte pejgamberi në Mekë dhe zbritte Kur'an të freskët në përmjet Gjebrailit aleyhi salam, në gojen dhe në shpirtin e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, shumë nga ato ajete kuranore, shumë nga ato dispozitat madhit Allah, urdhëresa dhe ndalesa ishin të randa dhe të pakapshme për një numër të madh të Mekkasve, të bashkëshve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. E Allahu i madhruar për urdhëron të dërguarin e ti që ta qaj në vend fjallën e ti, pamvarsisht a i pëlqen dikuj apo dikujna i duket më e rënd dhe më e pakapshme. Watlu ma uhje i lejke min kitab i rabbik, letzo ti o Muhammed aleyhi salatu wassalam, ate qka të ka zbritur dhe po të zbret nga i madhi Allah. Letzoje Kur'anin krejt, për hape misionin e të madhit Allah, për qafoje këtë mision dhe puno me te, la mu beddile li kelimatihi, nuk ka ndryshim në fjalet e të madhit Allah. Dini Allahut nuk ndryshon për asken, nuk ka ardhë këtë din për mja bo qefin dikujt e dikujt jo, por dini ka ardhur për të gjithë, se kështu Allahu i madhruar ka dashur, dhe këtë din ai e ka zgjedhur, dhe këtë din është hak, e ai që don ta besoj, le ta besoj, siç thot Allahu, wa qulil haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Thuaj ti o Muhammed alayhi salatu wassalam, njerëzve në Mekë, me zëtë lartë të ndëgjojnë të gjithë, asë gjëmës më shëfë nga dini Allahut, sepse nuk ka diçka në din të Allahut, qka duhet të fshihet, apo të jetë e veçantë për dike e për dike jo, dini Allahut është i hapur, duhet të dëgjojnë dhe të kuptojnë mbarë njerëzimi, e pastaj, ata që dojnë leta përqafojnë, leta besojnë, por ata që nuk dojnë, letë ngelin dhe letë nbesin në kufër, leta mohojnë fjallën e të madhit Allah, azze o gjel, as të partë dhe as të mramë,
as ata dhe as ata nuk i bëjnë as pak dobi as dëm të madhit Allah. Të bareke wa ta'ala, men amila salihan fali nafsi, wa men esa'e fa'alejha. Si që ka thani madhi Allah, a i cili punan pun të mira, e ka për veti. A i cili e besan Allahun, e ka për veti. A i cili beson dhe punan për ahiret, e ka për veti. Allahu është i pamvarur, ai nuk ka nevoj për adhurimin e besimtarve dhe as të askuj tjetër jashta njerëzve. Po edhe në anën tjetër, women esa e fe alejha, dhe ai cili veprën keqë, bën kufër dhe shirkë, apo bën vepra të këqija, harame dhe shkel dispozitat, e të madhit Allah, edhe ai mos të mendon se dëmton diçka të madhin Allah, ai e ka për veten e ti, për Allahun dash beso, ndash mos beso, krejtin jajt është për të madhin Allah, por dini Allahut ka ardhë për njerëzit, për të miren e tyre, ai që e për qafon këtë din, ai ka qenë i menqur, ai e ka për qafuar nurin dhe dritën e Allahut, ai e ka zgjedhur rrugën e mbar, rrugën e mirë, rrugën e cila të shpijen gjenet me emrin e të madhit Allah, të bareke wa të ala, e në të kundërten, edhe ata që ka zgjedhin rrugën e keqe, do t'ju deli vetja bol, do të vije koha dhe do të pëndohen, por ja që në këtë dynja leti jetojnë si të donë, dhe në anën tjetër këdhe ajet jetër, që të dy që i lexuam janë të qartë, se nuk ka imponim në dikë. Në din të Allahut, la i krahe fit din, nuk ka dhunë në islam, ne duhet të akomentojmë, të akomentojmë njerëzve, dinin islam në gjdo kohë dhe në gjdo vend, e pastaj ata e pëlqejnë, a nuk e pëlqejnë, e besojnë, a nuk e besojnë, mbetet që ata të vendosin, por jo dhe jo dhe 1 milion jo, ne nuk guxojmë të bëjmë ndryshime, la ilahe illallah, dinin e të madhit Allah, sepse i madhi Allah, e pas ka urdhruar Rasulullahin, sallallahu aleyhi wasallem, që ta lexon Kur'anin, krejt ajetet Kur'anore, dhe të punoj me ato ajete Kur'anore, pavarësisht se kujti pëlqejni apo jo, dhe për ndryshe pasën dënimit madhit Allah, për te dhe për çdo kënd tjetër derin ditën e kiametit, ulen të gjde min dunihi multahada, dhe nëse ti o Muhammed, alejhi salatu wa salam, ndryshon diçka nga dini Allahut, dije se do të përfshi dënimi edhe ty, dhe nuk do të gjenë dikan që të mbron, la ilahe illallah, e të njëjtat urdhra vëllëzër musliman, u drejtohen të gjitha atyre misionarve dinit Allahut, derin kohën e sodit dhe derin kiamet, që dinin e Allahut të mbrojnë, që dinin e Allahut në mënyrë të denjë dhe të sakta interpretojnë. Haku është hak, fjale Allahut është më e larta, e ne kemë për obligim që fjale në Zotit të qojmë në vend, të apërcjellim njerëzve dhe të qëndrojmë të fortë dhe të paluhatshëm në fjalën e të madhit Allah. E kush beson dhe kush nuk beson është çështje tjetër, nuk është përgjegjësi e jona, por përgjegjësia jona është të ruajmë të pastërt dhe të pandryshuar ashtu si ka zbritur dini të madhit Allah. Ky Kur'an që 1400 e sa vite kanë ngelur, kanë mbetur, ka vazhduar dhe tek ne ka arritur, i pastërt sikur nga ajo ditë që ka zbritur, dhe me emrin e të madhit Allah, do të vazhdoj Kur'ani dhe mëtej të qëndroj, i pastër dhe i pandryshuar, mbi çdo fjalë dhe çdo kushtetutë tjetër, të kujt do qoftë në këtë botë,
pavarësisht rrethanave dhe kushteve dhe situatës me të cilën dhe në të cilën jetojnë dhe ballafaqohen njerëzimi dhe çdo shoqëri tjetër, ku do qoftë apo cila do qoftë ajo. Vëllezër musliman, dini juve është i madh, dini juve është i madh, të cilën e ka zgjedhur Allahu për ju, por edhe emaneti është i madh, edhe përgjegjësia është e madhe, edhe detyra është e madhe, andaj duhet jemi siçel, duhet jemi të fort dhe stabil dhe të palohat shumë dinin e të madhit Allah të bareke wa të ala, që mos të lëshojmë pe në fundamentet të dinit Allahut, më mirë me vdekur dhe më mirë me heshtur se sa me lejue, apo Zotin arujt me marrë guzim dhe pe i kësaj goje ton me dalë diçka që e kundërshtan Kur'anin, diçka që e ndryshan fjallën e të madhit Allah të bareke wa të ala. Vëllëzër musliman, ne jemi rabd Zotit në tokë, e kemi zgjedhur rrugën e Zotit tonë, jemi nisur për gjenet Zotit tonë, e rruga e gjenetit është kjo të cilën Allahu e zgjodhi për të dërguarin e ti, dhe ja që kështu pas ka dashur Allahu, e ai i dashur i ti, më i mirin botë, më i vlefshmi dhe më i ndershmi, më bujari dhe më fisniku, më i ngritur dhe më i privilegjuari të i madhi Allah, por me gjithë atë të balafaqohet me sfidat të shumta e Allahu bash në këtë kohë, kur ai po balafaqohet me sfidat të randa dhe të shumta, po ja tërhjek vrejtjen dhe po e urdhon që në asnjë mënyrë mos të shkoj mendja me ndryshuar, apo me heshtur e mos me komunikuar, apo mos me përcjellur fjallën e të madhit Allah, mesajin qëllor të kënjerëzit, pavarësisht sfidave të cilat apo stuhive të cilat vinë nga kushdo qoftë në tokë. E nëse kështu është përball pejgamberit alayhis salam, e atëherë ku është përball nesh dhe të gjithë atyre që jetojnë në këtë kohë apo në kohën e ardhshme, ku pritet të ketë bela, të ketë sfida, apo si quhen në islam fitnë dhe sprova, edhe më të randa se ato ndoshta me të cilat jemi duke u balafaquar në këtë kohë. Allahu na forcoft e ndini e Rabbel Alemin. Kjo është rruga Allahut, kjo është rruga e gjenetit, e Zoti pas ka dashur me nështruar rrugën e gjenetit me thera, me gjemba, e jo me drandofila dhe me lule. Andaj ti jemi të kujdesshëm e mos të shkelemi në thera, ti jemi të kujdesshëm sepse rruga është e vështirë, por ja që fundi është i ëmbël, fundi është i shtrejt, fundi është i ëmbël, është gjenetit madhët Allah të bareke wa të ala, të cilit neja kemi mësyr me emrin e të madhët Allah, dhe asë njëherë shpresën nuk e humbur, nuk e humbum se nesër insha Allah, me mëshiren e të madhët Allah, me rahmetin e të madhët Allah, me faljen e të madhët Allah, me vullnetin e të madhët Allah, do të futemi në gjenetet e të madhët Allah insha Allahu ta'ala. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar.